Përshëndetje, dhe mirë se vini në emisionin Shqipëromisht, na njihni pastaj na paraqykoni. Patja vale, mishte Alena Mare i misioniste ti Romani Qip, em ti Gajikani Qip. Dishe na mensorate dhe në të maro, angli patja i pe. Juftojmë dhe sot të nderuar të reshikues, të qëndrojmë së bashku në minutat e këti emisioni. Romanen Shunetralen, dishe na maro i misioni, a kale qasora. Dhe si fillim le t'ju njohim me materialet e përgatitura nga grupi ynë i Xhirimit. Tregëtarët protestojnë para bashkisë Korçë për shkak të zhvendosjes së tyre nga treku ekzistues i qytetit. Një pjesë e familjeve rome dhe egjiptiane ende nuk po regjistrojnë fëmijët në gjendjen civile. Pas disa javë zhvillimit të procesit mësimor pa tekste mësimore, nxënësit e shkollës në Infrashri paisen me këto tekste. Të rinë rom nga qyteti i Korçës marrin pjesë në trajnimin për lirinë të drejtave të njerëzit të zhvilluar në Budapest. Shikim të këndshëm. Ka diqe so aneda amare i jurnalista, o tikne biznesja qerena protesta, amare komunate ka i nikavena ka të purano foro e mgjelena lentonevo foro. Shune ndiqen ka i dahana qerde i registrace maksë mengjiri, amare komunate ka të duj komunitetja. Ka shune në dretoresh të shkolla na i frashti, saro maksë mja lele pe pustik na. Undi lo jek shukar ki dipe të Budapest, Hungaria, o tërne organizatace sa rik kati Evropa. Dicen so anena o kova ki dipe a kalet tërne nëzar. Atere le të silim kronikën e pare cila më fjale për një protest të zhvilluar pa komë par para bashkisë Korçë nga tregëtarë që ushtrojnë aktivitetin e tyre tregtues në tregun industrial. Shkak për të protest është bërë vendimi që ka marë bashkia për largimin e tyre nga tregu ekzistues dhe vendosja në mjediset e ish uzinës mekanike. Tregtarët e mallrave industriale të Korçës kanë protestuar para zyreve të bashkisë së këtij qyteti, ku shkaki janë bërë largësia në të cilën i ka kaluar bashkia pas punimeve që po kryhen për rikonstruksionin e pazarit ku ata kanë tregtuar për i gati 20 vitesh. Por krahas largësisë nga qendra urbane, ata kanë protestuar edhe për kushtet e ndërtesës në të cilën bashkia i ka lënë të tregtojnë, ndërtesë që sipas tyre nuk plotëson as kushtet më minimale të një pazari industrial. Në kushte të tilla tregtarët nuk e shohin as pak të arsyeshme ta zhvendosin aktivitetin e tyre tregtar me të cilin bajnë ekonomikisht familjet, ndërsa ka të tjerë që vazhdojnë të punojnë në kushte as pak të përshtatshme në pazar ku në të njëjtën kohë punohet. Po të vesh aty, as lopës mund të hynë. Pastaj bashkia edhe i ndavi vendet sipas qefit të tija. Hyri tjetra nga në anës, nga librazhi, nga kushdo, edhe i dha vend. Kushte unë me lishencë, me të gjitha nuk më dha vend. Aty është ujë gjenë në gjuri, s'kene ku ta nxjerrë mallin. Ati brenda është të tamam si kur kanë bërë në kafshët, jo njërës. Ne jemi të tërë familjarë, ne jemi të tërë me fëmijë, me alde, me probleme jemi. Ne pas dolëm në trek, ne jemi pa bukë. Bërë në këtë trek, leqe kanë bërë shumë të futur njërë, nuk do frekuentohet nga populli kjo. Ati është bërë një ndarje si kur do shesim banane dhe biskota çokolata. Jo si kur do shesim ne industriali do reklamoj më malin. Shpenzime që kërkon bashkia, ku do t'i nxjerrim ne me atë një metro vend që na ka venë në atje. Edhe bilim akoma më shumë do ngushtohet se ne do bëjmë ndarje shoku me shokun dhe do hajt vendi vetëm me ekura dhe me lamarina. Momentalisht në vendi ku tregtohemi na hoqim të bëjmë punime, kur nuk është e përshtatshme për punime në sezonin që është, veç asaj ne kërkojmë të drejtën tona, vendin ton në pazar, atje nuk ka treg të përshtatshëm, gjithsej bëjnë rreth 40 vende, kur aktualisht pjesëmarrja bëhet rreth 80 vete e më shumë. Ne e ndjejmë veten si të mënjanuar nga gjithë të tjerët. Pse të vëmë në atë vend neve kur nuk u ka as edhe një kusht? Për drejtorin e të ardhurat pranë bashkisë Korçë, Petri Katollkuçi, një nga arsyet që këta tregtarë nuk kanë kaluar tek vendi caktuar nga bashkia, është edhe ajo se ata për sa kohë do të jenë në këtë vend, nuk pranojnë të paguajnë taksat për këtë drejtori. Tollkuçi pranon se tregtarët korçar, përfshi dhe ata të pazarit, janë të përfshirë nga kriza, por nga ana tjetër tha se kushtet në ish ndërtesën e uzinës mekanike bujësore janë më të mira se ato ku këta tregtarë kanë ushtruar deri më tani aktivitetin e tyre. Duan të punojnë në tregun e ri industrial tek i cili janë duke u zhvendosur, pa u licencuar, pra pa u regjistruar në qendrën kombëtare të regjistrimit. Deri tani ne kemi patur rreth 33 kërkesa për të ushtruar aktivitet në tregun e ri industrial në administrimin e bashkisë Korçë, nga cilët rreth 20 prej tyre janë të regjistruar dhe kanë paguar detyrimet, pra janë të licencuar, ndërsa pjesa tjetër, pra rreth 13 persona,
janë të paregjistruar pranë qendrës kombëtare të regjistrimit, i cili përbën një kusht që ne, pra bashkia kosh të lidh kontratë me këta persona. Vendi të cilin ka përgatitur bashkia, pra tregunëri industrial, ka kushte shumë më të mira se tregu i mbarshëm. Pra është një sipërfaqe e mbuluar brenda ndërmarrjes UMB-s dhe për mua i plotëson kushtet shumë më mirë se sa tregu i mbarshëm. Duhet thënë se që nga fillimi punimeve për rikonstruksionin e pazarit, gradualisht janë duke u larguar të gjithë ata që tregtojnë në pazarin më të vjetër në vendin tonë. Pjesa më e madhe prej gati 250 tregtarësh janë larguar në periferi të qytetit, edhe ky largim nga zona më e popullore urbane në një vend tjetër në periferi nuk është mirëpritur nga tregtarët korçar të mallrave industriale, si dhe të atyre të rrobave të përdorura. Kana stumengje i protesta ka ju ndili, amare komunate kato bisesmenja tikne, ka një kavelalen kato pura në foro, em quvenalen të nevo foro. O bisesmenja odole rom e me gjypjan, va qerena ka në naj shukar të gjas të vavera foro, amen dasa amare takse but shukar. Angalti komuna anti korça që disa e lobizesmenja tikne ka e rodena petana, ka te biknena ka le foroste, isa le pishbresh ka e biknena amari komuna që daslen po dura ka le manushen, a ka le neve foroste në naj shukar le nje butja. E duj komuniteten sa rodua romandikano, e me gjiptian amari komuna na që daslen nje gjikaja këna e qëmuni, e o manusha që rde kokorik peten dhe mushamenca. Ka e mate suslon ka to brishima i valen go manjin, amari komuna që rdas e kbari diskriminacija. Qudaslen të në e oforo e majda lendar të i dolar o të hanë. Sarva që reda mare emisioneste o shërutno Petri Katol Kuqi i stale dyshe lupenda bizesmenja ka i gjele të në e oforo i lia ka le të gjan o te e vaver manushenca. O te ka vajdas e mka qeras për shukar butja. O dova ka ovedh po baro fora mare dizate. Më shumë se 50 fëmijë të moshave të ndryshme janë paregjistruar në zyrat e gjendjes civile të qarkut Korçë. Kjo është breditur gjatë një seminari të organizuar në bibliotekën Thimi Mitko nga qendra e shërbimeve dhe praktikave ligjore të integruara. Problemi i regjistrimit të fëmijëve rom vijon të mbetet shqetësues për këtë komunitet dhe më gjerë. Më shumë se 50 fëmijë të moshave të ndryshme janë ende të paregjistruar në zyrat e gjendjeve civile të qarkut të Korçës. Kjo është bërë ditur gjatë një seminari organizuar këto ditë në një nga sallat e bibliotekës Thimi Mitko nga qendra e shërbimeve dhe praktikave ligjore të integruara. Në seminare ku kanë marrë pjesë aktorë të ndryshëm lokal, por jo vetëm, përfshiktuet e përfaqësues të shoqatës Rome di Sud në Albania, është theksuar se fëmijët që mbeten të paregjistruar janë ata që rrezikojnë më tepër për të qenë pre trafikimit. Ndaj dhe për këtë të gjithë aktorët pjesëmarrës, por edhe avokati Helidon Erebara, kanë theksuar se duhet bërë çështë mundur për regjistrimin e tyre sa më shpejt në zyrat përkatëse të gjendjes civile. Aq më tepër tani kur pas një vendimi të Këshillit të Ministrave, ky regjistrim kryhet pa detyrime financiare për zyrat e gjendjes civile. Për avokatin Erebara, si shembull në këtë drejtim është Bashkia e Korçës, e cila deri tani ka regjistruar 17 fëmijë, një shembull që duhet ndjekur edhe nga bashkitë dhe komunat e tjera, në të cilat ka ende fëmijë rom të paregjistruar. Nu arrit në një konkluzion që është diçka që mund të bëhet dhe një shumicë rasteve me një udhëzim të ri që ka dalë tani nga ministria mund të zgjidhen pa patur nevojë për vendim gjykate, sepse deri para ca kohësh rruga ka qenë vetëm vendimi gjykatës. Fëmijët pararegjistruar në qytetin e Korçës, me sa kuptuam, janë rreth 50. Fëmijët të cilët mund të jenë objekt trafikimi, duke qenë pa identifikuar, kanë probleme me regjistrimin në shkollë, kanë probleme me vaksinimin, kanë probleme me kartën e identitetit. Regjistrimi deri para një viti bëj vetëm me vendim gjykate. Në janar të këtij viti ka dalë një udhëzim i ri. Fatmirësisht në qytetin e Korçës, zyrat përkatëse ishin në njohur me këtë vendim dhe kishin filluar ta zbatonin. Në qytete tjera kemi konstatuar që nuk e kanë njohur këtë udhëzim të ministrisë dhe nuk e kanë zbatuar. Sarxhanjolla amare qërkoste i saleta ha, maksimja ka e nana jazmishi të komune, amare dizate undiloje kidipe ka e vaqerdovela, samo procedure ka e mikadas amaro rajpe ti Albania, ka e të veli registracje maksimengjiri të komune. Amare dizate Andi Korça undiloje kidipe ka i sine sare kato administrate e komunace Andi Korça. O shërutno e organizatako o Arben Kosturi, vajndas i problematika e maksëmengji ka i stale penda maksëmja da a biazmishi amare komunate. Sarxhanjolla amare komunate, duj maksëmja kan mulle, na de na isine amen lidha ka i te parunaslen, sostar ka i na isine jazmishi. I shërutni organizata që i derde zom, si ka das sar amaro rajpe, ni ka das tjek shukar thami, ka jo maksëmja të qeren pi registracja o dole komunate ka i barjona.
matemu kaslen bi jazmishi a kale maksmen. Gjika këna, amari komuna, jazdi, dhe shefta maksmen, o avokati ka istalo të kurtaripete maksmengo, va qerdas qerçek të mari komuna, qerdas jekshukar buti ka jazdi dhe shefta maksmen amare komunate korqa. Në shkollën 9 vjeçare na infrashri viti shkollor 2012-2013, për nxënësit e minoritetit rom, filloi me mungesën e teksteve mësimore, por vetëm pak kohë më parë ky problem ka marrë zgjidhje. Dhe sot edhe këta nxënës zhvillojnë rregullisht mësimin duke pasur tekstet e tyre. Nxënësit rom dhe egjiptian të shkollës Naim Frashëri në qytetin e Korçës më së fundi janë pajisur me libra shkollor. Një gjë e tillë sipas drejtorit të kësaj shkolle Sotra Shbica është bërë mundur pas ndërhyrjes së drejtorisë arsimore në distributorin e shpërndarjes së librave shkollor në këtë rreth. Kjo pas kërkesave të shumta të kryetarit të shoqatës Disut në Albania Arben Kosturi, për pajisjen sa më parë të jetë mundur me tekste mësimore për nxënësit e këtyre komuniteteve. Nxënësit e komunitetit rom në këtë moment janë pajisur gjithë me libra. Mund të them të gjithë sepse ishte një vendim i Këshillit Ministrave që obligonte drejtorit arsimor dhe drejtorit të shkollave, si dhe distributorët e librit, që të bënin këtë furnizim. Dhe për momentin ky është një proces i mbyllur. Distributorët kishin shpërndar librat në përshkolla, ky komunitet nuk i binte librat fillimisht, po duhet i merrte falas. Ata grumbulluan libra nga shkollat, librat që kishin mbetur, kjo ishte vështirësia që e solli. Do nuk kishin kontingjent të gatshëm libri për të komunitet. Pa isëm komunitetin në Rom me libra të reja, po kemi probleme me komunitetin egjiptian. Gjithnjë sipas drejtorit Bica në këtë shkollë mësojnë 50 nxënës rom dhe egjiptian, por vetëm nxënësit rom janë pajisur me libra të rinj, ndërkohë që ata egjiptian vijojnë të mësojnë me libra që një vit më parë i kanë pasur në përdorim nxënës të shkollave të tjera. Nga ana tjetër, dihet që kjo kategori nxënësish përfitojnë libra falas në bazë të një vendimi të Këshillit të Ministrave, por e vërteta është se gjithnjë nxënësit e këtij komuniteti kanë hasur pengesa në pajisjen e tyre me tekste shkollore. Ti shkolla Naim Frashëri, Sareu Maksëmja e dy komunitet engje në lelejsin e për Pustikna. Isi Hanik Divesa, Kajdene, Lengje Pustikna. A kale Maksëmja, a këna Gjana Shukar ti shkolla. O Pustikna e Maksëmengje dhe në lenik masek po palal katova vera shkolle ka i siti Albania. Amare jurnalistja gjelem lelejik intervista kato drejtori e shkollako Naim Frashëri. Kaj vaqereda amare emisioneste kaj penja maksemja kale shkollate lelepe pusiknane ve. O komuniteti egjiptian lelepe pusikna purane. O drejtori e shkollako palikereda e sherutnes Arben Kosturejs kaj vendasa kja problema po buti media. Organizate romenje ronde po 20 kaj amarora i pe emi ministria nikadas i kthami kaj o pusikna te leno maksemja romandikane bilovengo. Në kryeqytetin e Hungarisë, Budapest, u zhvillua trajnime me teme krijimi liderëve të rinj në mbrojtje të të drejtave të njerëzit. Në këtë trajnim krahas trajnime nga vende të ndryshme të Evropës, morën pjesë edhe të rinj nga qyteti i Korçës. Le të ndjekim kronikën. Krijimi i liderëve të rinj dhe mbrojtja e të drejtave të njerëzit. Ky ka qenë edhe qëllimi i trajnimit të zhvilluar nga data 21 deri në datën 29 tetor në Budapest të Hungarisë. Në qendrën e të rinjve ku u zhvillua ky trajnim, në të cilin u përcollën mesazhe të forta kundër diskriminimit racial, morën pjesë shumë të rinj dhe të reja nga vende të ndryshme të Ballkanit, Evropës dhe më gjerë. Këta të rinj përfaqësonin organizatat në të cilat ata punojnë, përfshi këtu edhe shumë të rinj nga Shqipëria. Daniel Hyseni është njëri prej tyre, i cili është edhe përfaqësues i organizatës Disut në Albania. Trajnimi zgjati për rreth 8 ditë. Në të u dhanë shembuj konkret se si mund të luftohet për mbrojtjen të drejtave të njerëzit dhe se si mund të ngrihet fuqishëm zëri ndaj çdo lloj diskriminimi. Të rinjt nga mbar bota jo vetëm kanë dhënë mendime, por edhe kanë shkëmbyer eksperiencat mes tyre, duke dhënë edhe shembuj konkrete pozitiv të luftës kundër diskriminimit. Në kuadër të këtij trajnimi, disa organizata të cilat punojnë për romët në Budapest kanë zhvilluar edhe takime me të pranishmit. Prezantimi i punës së çdo organizate është dhënë me detaje nga pjesëmarrësit në seminar. Ata jo vetëm kanë prezantuar organizatat e tyre, por edhe kanë lançuar nga një projekt të cilin duhet ta zbatojnë brenda një viti. Takimi radhës për këtë të rinj do të jetë në vitin 2014 dhe kjo me qëllim që të shihet ecuria e tyre në projekt dhe njëkohësisht se sa u ka shërbyer atyre ky trajnim në luftë kundër diskriminimit. Të shukar tem të dis Budapest, undilo ki dipe e tërnengo kati Evropa. Ka ja kale lider tërne të gjanen sartaven të kurtaripe e minoritet engje. A kale ki dipeste isine ili o tërno katari organizata disutni Albania.
A kale dive undi lo je kidipe to Budapest, Ungaria. O kidipe isine saroterne te ovem po aktivja, em te gjanen te ovem po konkreto to kurtaripe e romandiace kan ushtadovena lengje dyzloqa. Ako va kidipe isine ohto dive ka isine terne kato organizate e romandikane sari kati Evropa. A kale terne e organizate nje si kade peduka em pi problematika ka isi e romen sari ti Evropa. O studenti kati Albania o Daniel Hyseni isine akale kidipeste kati organizata e tërnenjji disutni Albania. O studenti Hyseni de nas emledha si kshukar eksperienca e tërnencar sari kati Evropa, sar te ovel po shukar të kurtaripe e romandiace ka nushta dovela lengo dyzlëqi. Akova kidipe ka ovel je korak të brejsh sare e tërnencar ka istale të organizate ti Evropa. Dhe tani le të kalojmë në një moment tjetër të emisionit ton. Le të ndjekim premrat vetor në gjuhën Rome. A kënate shunasti romani qip i gjernutni sërnavni. Premrat vetor i gjernutni sërnavni. Un me ti tu ai ov ajo oj ne amen ju tumen ata odole ato okole. Dhe kështu minut pas minut e kemi mbritur në fund të emisionit Shqipëromisht, na njihni pastaj na paragjykoni. Edhe sot ne sollëm copëza nga jeta e minoritetit rom dhe ati egjiptian. Alam të pandipe amare e misioneste ti romani qip, em ti gajikani qip, dishen ame sorat e den të maro angli patjej pe. Dikleni problematika e minoritetesi rom, em odia e komunitetesi egjiptian. Ju kujtojmë se këtë emision mund të ndiqni në televizionit lokale të qytetit Korçës, Kristal Plus dhe Lobi, dhe në qytetin Epogradecit, sot shtata. Gjithashtu, do të ndiqni dhe në faqen ton të internetit disutnialbaniaweb.com. Amare emisiona diqen në të TV Kristal, të TV Lobi Korç, e të TV Efta Pogradec, ili të internet disutnialbaniaweb.com. Po ndajemi dhe përsot nga ju të nderuar teleshikues, bashkë miru të kopshim në emisionet të tjera. Shukar t'i kipet, të vavera emisionja ti romani qip, em ti ka gjikani qip.